Historitë e trilluara rreth përplasjeve të avionëve dhe luftës përmbietes kanë qenë gjithmonë tematika të preferuara në industrinë e filmave. Por tek filmi i fundit, Shoqëria e Borës, tregohet historia vërtet se si 16 antarë të një ekipi regbie nga Uruguay arritën të mbjetonin 72 ditë në një nga mjediset më të ashpra në botë. Filmi shfaq pamje të rënda, por është gjithashtu një rrëfim emocionues i mënyrës se si ata që i shpëtuan aksidentit famkeq u bashkuan për të kapërzyer çdo vështirësi. Më 12 tetor të vitit 1972, avioni 571 i forcave ajrore uruguayane u ngrit nga Montevideo me 45 persona, 40 pasagjerë dhe 5 antarë të ekuipazhit në bord. Për shkak të motit keq, avioni u detyrua pastaj të ulej në Mendoza të Argentinës dhe të qëndronte atje për një natë. Të nesërmen pasdite, më 13 tetor, avioni u nis përsëri për në Santiago, duke ndjekur një rrugë të re ajrore që do të lejonte të anashkalonte zemrën e Andeve dhe të fluturonte përmes një kalimi malor më të ulët. Megjithatë, pak a shumë më shumë se një orë pas fluturimit, piloti u përplas në shpatet e një mali, duke humbur të dy krahët dhe bishtin e avionit. Nga përplasja fillestare vdiqën 12 persona dhe mbijetuan 33 pasagjerë. 5 persona të tjerë vdiqën gjatë natës së parë dhe një tjetër si pasojë e plagëve vdiqën një javë më vonë. Duke besuar se do të shpëtoheshin, të mbjetuar duruan temperaturat, duke krijuar një stre me rënojat e avionit dhe duke racionuar pak ushqim që gjetën në bagazhe. Siç tregon edhe filmi, të mbjetuarit pan disa avion shpëtimi që fluturonin lart ditëve në vijim, por askush nuk ishte në gjendje të dallonte rënojat e avionit në dëbor. Rreth ditës së 10 të mbijetuarit gjetën një radio të vogël nga avioni dhe dëgjuan lajmin fatal se kërkimi për ta ishte ndërprerë dhe se të gjithë supozoheshin të vdekur. Ndërsa javët kalonin, të mbijetuarit u detyruan përfundimisht të hanin të vdekurit për të qëndruar gjallë. Ngrënia e trupave ishte një përvojë poshtruese, por i motivonte me iden se do t'ja dilnin të mbijetonin dhe do të ribashkoheshin me familjarët. Mënyra se si filmi i qaset historisë është krejt e kundërta nga ajo që mund të perceptohet fillimisht kur preket tema e kanibalizmit. Është fokusuar në aspektin njerëzor të historisë dhe në miqësi, në bujarinë ekstreme që ata kishin ndaj njëri tjetrit. Më 29 tetor, dy orë tek të një pasnjëshëm, vran 8 njerëz të tjerë dhe bllokuan pjesën tjetër brenda rënojave të avionit për 3 ditë. Ata që mbijetuan duhet të ushqeheshin me trupat e të vdekurve pranë tyre. Po si shpëtuan të mbijetuarit? Tre anëtarë të grupit të mbijetuarve u nisën në një përpjekje për të kaluar malet dhe për të mbritur në kili. Sa më shumë ecnin, kuptuan se ishin shumë më thellë në male se sa kishin menduar fillimisht. Pas një udhëtimi të vështirë 10 ditor, ata më në fund arritën në një lugin ku u takuan me një burr, i cili lajmëroi autoritetet se kishte ende të mbijetuar që pristin të shpëtoheshin. Helikopterët e shpëtimit mbritën në vendin e rrëzimit më 22 ditor, por ishin në gjendje të transportonin vetëm 6 nga 14 të mbijetuarit e mbetur për shkak të motit keq. 8 të tjerë u transportuan ditën e nesërme.